ورحمه الله وبركاته. اللهم فاندريم صلوات وسلام پیغمبر صلی الله علیه و سلم. داش الله ده سندر و رموتا جاش کورت نیمی انانچن جاجت اشتات. یه دات هیستوریکه، یه دات لارگت. پدید سودت میر پو ایشته نی اورواچه، ایشته نی تنتاتیو جلزوره ساتانوره ساتانیکه که të vëhet një intervenim kirurgjikal në memorien kolektive të popullit shqiptar dhe tentativ për ndërhy në atë që është pjesë e gjakut ton, pjesë e identitetit ton, pjesë e ADN-s ton. Tentuan që me një vendim të cilin e shkuajtën me lapsat e tyre dhe në nënshkruan ata ignorant të asaj kohë, menduan se me këtë do të mbysin Zotin, se me këtë ata do të vrasin besimin që njerëzit e kanë thellë në zemrat e tyre. Dhe doli e vërteta se të gjitha orvatet dhe tentativat për të zmbraps fen, për të ngulfat atë, për të zhduk atë nga faqa e dheut, se ajo ato orvatet dhe tentativat do të huqin, do të shkojnë huq, do të dështojnë, do të shkatërohen. Madje të gjithë ata që do të përkrahin këtë vendim, do të përkrahin këtë ndryshim, do të bëhen për atyre që do të pengojnë depërtimin e rrezeve të fesë në mendjen e tyre dhe zemrën e tyre dhe jetën e tyre, do të bëhen njerëz të pacip, njerëz pa karakter, njerëz të vrazh, njerëz materialista, njerëz arrogant, njerëz vrasës gjakftoft, njerëz përbuzës, njerëz kriminal, njerëz diktator, njerëz të cilët e humbin humanizmin e tyre. Këtë datë ishte qëllimi që të zhveshet shqiptari nga feja në përgjithësi, duke përfshirë islamin, ortodoksizmin, katolicizmin e kështu me radhë. Ishte Enver Hoxha ai që tentoi të bëj vetmin shtet në botë ku s'do të ketë as pak fe. Edhe normalisht se ishte vendim katastrofal, me pasojë që akoma ne dhe brezat që vinë pas nesh do t'i vuajnë ato, ishte moment me të cilën do të ushqetësua të rbota perëndimore, gjithashtu u habitën edhe lindorët, madje edhe shtetet komuniste, me atë që mori guzimin të bënë Enver Hoxha dhe pushteti komunist në Shqipëri, sepse edhe pse në bashkimin sovjetik e në Kinë, e në Kubë, kishte ateizëm agresiv, militant, represiv, po përsëri kishte një hapësi të tolerancës, kurse ky tentoi të vëhet i pari që do të shfaqë zero tolerancë ndaj besimit në përgjithësi dhe islamin në veçanti. Ishtin momentet zymta, vështira, të randa, parëmëndoni që fa ndjenje kam betu atë të besimtarët. Parëmëndoni që fardhim bë shpiti kam betu atë. Parëmëndoni si klerikët fetar, hoxalarët e të tjerët i kam përjetu këto momente, pasaj parëmëndoni torturat, maltretimet, vuajtjet, parëmëndoni vrasjet, denimet, likuidimet, parëmëndoni internimet, parëmëndoni ikjet, emigracioni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në atë kohë, në shtetet monarkike në Europë, ku ata do të gëzonin advetarizmin e tyre të pastër shqiptar dhe do të gëzonin të drejtën për të zbatu ritualet fetare me liri të plotë. Parëmendoni atë njerëz që u detyruan të braktisin shtëpijat e tyre dhe të jetojnë në shpella, e të jetojnë në bjeshk, që të largohen nga hapësirat ku mund të arrin pushteti komunist ateist jashtë kohë, që t'jeton i lirë me besimin e ti. Që ne këthen mija vite mrapa të këtregimi i të fshehurve në shpel që i përmend Allahu i Madhëshëm në surën Shpella El Kef, atë djelmosha që braktisën vendinjën e tyre dhe ustrehuan në shpel nga i rytarie që dominionte në vendinjën e tyre. Kësi njerët kishte edhe në Shqipëri.
dhe ishte shkak mes tjerave. Ky ateizëm agresiv militant që e insistoi pushteti komunist në krye me Merhoxhën atë kohë, që jo vetëm ta pengon zhvillimin e besimit tek shqiptarët, por pengon zhvillimin e këtij shteti. Edhe mbetëm shteti më i varfur, më i papambetur, më i mbyllur, më i pacivilizuar dhe më i paqytetëruar në gjithë botën. Madje akoma sot na i vuajnë pasojat e asaj mbylljeje, është abnormale që ndodhi në kohë. Mirë po, me gjithë këtë, me gjithë atë dhimbje, atë shqetësim, atë lahtari që e përjetuan besimtarët në atë kohë, dashi i madh i Zot që brenda pak viteve kalon ajo fortun, kalon ai uragan, normalisht me pasoja fatale, me pasoja shumë të randa dhe të mloja për shqiptarët në përgjithësi, për zhvillimin kulturor, civilizuar dhe politik të shqiptarëve, dhe që mbetëm neve të ndarë në shtete dhe vende ku jetojnë shqiptarët si pakica, ku s'kanë drejtë akoma, vazhdojnë të luftojnë për fitu drejtë të tyre, dhe që në pengoj për ndërtuar shtete tona për t'i bërë në nivelin e zhvillimit të perëndimit të Evropës apo të Amerikës. Dhe njëra për arsye ishte mua dhe kjo, guzimi, vendimi pa matur, aroganca, militantizmi, diktatoria, despotizmi, tirania, e ati pushtetit që tentoj të qërënjos besimin nga zemat e njerëzve, nga zemat e shqiptarëve. Edhe në 91-a dhe vitet pas që të dëshmoset të gjitha arvatit për të mbytë Zotin, për të vëra besimin në zemat tona, janë të para përtaktuar që të dështojnë dhe se besimin do të mëjtët në zemrat tonë ashtu si kurse është edhe do të rikthehet fuqishëm, si kurse është duke u kthy normalisht me të gjitha vështirësitë, sepse komunizmi dhe ateizmi kalon pas vete pasojat e veta, si kurse ai uragani cili lën shkatrimet e ti, kalon njerës të cilët fatkesisht nuk mund të kuptojnë se jetet e botës civilizuar dhe të përvaruar edhe në shekullin 20, 19, 20, 21, dhe në shekullit e kaluar, dhe dhe 15, 16, 17, kanë qenë në ndikimin e besimit, dhe besimi i ka shqy për para dhe ka për të shqy për para. Të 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 luftojnë besimin në format të ndryshme, por ai vazhdimisht gjenë hapsira, gjenë tokë të re, edhe shumë djemë edhe vajza, shumë intelektual të ri, shumë njerës të cilë kanë shjuar të gjitha llojet e kënaqësive të kësaj bote, t'i kthehen në fest, t'i kthehen në xhamis, t'i kthehen besimit, t'i kthehen në Zotit, dhe t'i hapin zemrën e tyre përsëri besimit në madhin Allah, dhe të ndjejnë kënaqësi të hatashme, kënaqësi të veçantë, të cilën nuk kanë arritur ta gjejnë askund. Andaj 6 shkurti 1967 është datë historike e dhëmshme në kalendarin e ndodhive të mëdha në zhvillimin e popullit shqiptar. Dhe këtë datë nuk do të harohet. Momentet e vërsuljes barbare, kashi faltoreve të besimtarve, xhamiave dhe minareve të tyre, kishave dhe kombanerëve të tyre, e kështu me radhë janë pamje shqetësuese, trishtuese, janë pamje që shoftin lemeri në mendjet dhe zemrat dhe shpirtat tonë. Janë shumë të dhëmshme, por ato nuk do të rikthehen. Ato nuk arritën sukses, bëhen standard, sepse besimi në Allahun e Madhrishëm është i regjistruar brenda ADN-s të njeriu të përgjithësi dhe shqiptarëve veçanti, dhe se kultura kombëtare shqiptare, identiteti kombëtar shqiptar është i ushqyer dhe përbohet edhe prej besimit të madhin Zot dhe Islami si fe, hoxhallarët si prijes të muslimanëve dhe shumë muslimanë të cilët kanë jetuar në ato kohëra, kanë kontribuar dhe kanë dhënë shërbimin e madh të tyre për zhvillimin e kombit shqiptar dhe zhvillimin e këtyre vendeve. Dhe veç t'i përmendim emrat e figurave që shumica e botës i din, Hoxh Tahsinin, Ismail Bej Qemalin, Hoxh Veli Bidivrën, Hafez Ibrahim Dalliun, Hafez Ali Koçën, e mos ndalemi të shumë figura tjera të lidhje e Prizrenit, pastaj të gjithë ata që dhanë një kontribut kaj masë të madh
për të kontribuar në zhvillimin e popullit dhe vendit ton, kombi ton, dhe që të gjithë na dhe mund të jetojmë si popull I civilizuar me besim në Zotin dhe në shërbim të shoqërisë duke I përhapur udhëzimet e Zotit dhe udhëzimet e profetit të tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Vazhdojmë që kjo ditë mos të harohet, ta kujtojmë si ditën e zezë dhe tentativën për të bë shpërlarje të trurit dhe boshatisje të shpirtit dhe dehumanizim të njerëzit. Por që falë Zotit, që ati vazhdimisht I lutemi dhe I përgjërohemi dhe për tindim dhe falje kërkojmë dhe vazhdimisht me njohen dhe pandimet tonë ati ja adresojmë që kjo nuk zgjati shumë dhe u kthyen ditët e fitores së besimit, ditët e lirisë së besimit dhe kur Zoti mos vashet ripërsëritet një gjë e tillë tek populli shqiptar, por tjetë besimi udhërrëfyesi jonë në jetën tonë dhe ai që do të na ndihmon neve për të vazhduar zhvillimin tonë kombëtar, së ndërtimin e shteteve tona, vetëdijsimin e kastës politike të popullit tonë, që të mos trajtojnë popullin si maqin votimi dhe si mi të, për eksperiment në laboratorët e tyre politike, por në logaritmin si qenie humane që ata e marrin pushtetit për të na shërbyer neve si qytetarë të vendit dhe na si qytetarë të ndershëm dhe të përgjithshëm të japim kontributin tonë për të ndërtuar këto shtete dhe për t'i bërë të zhvilluara, siç se janë shtetet e zhvilluara sot perëndimit, të gjitha aspektet dhe të gjitha sferat. Zoti shpërbleft të gjithë ata që I përjetuan ato momente të vështira. Allahu u dhash gradat më të larta të xhenetit, atyre që rezistuan dhe që ishin gatshëm të japin jetën e tyre duke rezistuar këtë dekret poshtërsues, dehumanizues, do thotë këtë dekret antifetar të cilin e dhanë ata njerëz dhe Allahu I shpërbleft të gjithë ato nëna, të gjithë ata fëmijë që tentuan të ruajnë besimin e tyre, të gjitha katrahurat që I përjetonin ata, me të gjitha mëndyrat me cilët sprovoheshin ata, lutë Allahun e madhëshëm që Allah të shpërblen ata, dhe falë insistimit të tyre, edhe pse ishin pak, vazhdoi feja në popullin tonë, vazhdoi feja të shqiptarët në Maqedoni, vazhdoi feja të shqiptarët në Kosovë, në jugun e Serbisë, Preshevë, Bujanovë, Stuginë e Preshevës, në Marin e Zi, dhe të gjithë ata shqiptarë që emigruan të rendim duke ikë nga diktatoria komunizmit, për të ruajtur për adetarizmin të vërtet dhe besimin në Zotin e Madh. Zoti shpëlbof të gjithë që vazhdojë besimin në popullin tonë dhe ata që sot kontribuojnë për të zhvilluar fenë në formën më të mirë të mundshme në vendet tona dhe që vazhdimisht të punojmë për t'i hapë zemrë dhe mendjet për atë që ofron feja dhe për të lejuar të ndërhyjë feja në humanizimin e njerëzve tonë dhe për t'i bërë ata më të dobishëm, më të vyeshëm, kontribuës vazhdueshëm në zhvillimin tonë kombëtar dhe në zhvillimin e shteteve tona. Zoti ju bekov, Zoti ju mëshiroft, kurrë si ditë mos pafshim jetën tonë e as pas nesh, e feja vazhdimisht ardh duke e dhënë kontributin e vet maksimal në zhvillimin tonë dhe të vendeve tona. Zoti shpëleft, Zoti ju bekov, Zoti ju mëshiroft, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.